Përshëndetje të ndëruar shikues të emisionit Arkivi në Radio Televizion e Kosovës. Në vitet e 80-ta, shqiptarët gjithnjë janë ballafaquar me probleme politike. Ndryshe nga popujt tjerë në ish Jugosllavi, shqiptarët janë privuar nga shumë të drejta të cilat i ka takuar popujve tjerë në Jugosllavi. Më vonë, pasi që emancipimi i tyre dhe vetëdia e tyre po ngritej, shqiptarët filluan të kërkonin të drejta të cilat popujt tjerë në ish Jugosllavi i kishin veç më tash. Por pasi ju dhanë disa të drejta në vitet e 70-ta, kryesisht në vitet 73-74, prapë ato të drejta po ju mershin kosovarve. Në fund vitet e 80-ta po përgatitej që Kosovës t'i hiqej autonomia dhe të kthehet nën kushtetutën e Serbisë. Por si filloi e gjithë kjo histori për ndryshimet kushtetuese në Kosovë? Përmes kujt u mundsua? A ishin shqiptarët e ndershëm, siç quheshin në atë kohë, që ja mundsuar Miloševiçi të bënte një realitet e që ky realitet ishte i vështirë për popullin e Kosovës? Do të flasim për një figurë kontroverze të kësaj etape politike. Do të flasim për ngjarjet e fundvite 80-ta dhe fillim vitet e 90-ta dhe rolin e Raman Morinës në tërë këto ngjarje. Madje sonte të ju kujtojmë se do të shfaqim për herë të parë edhe pamje të vdekjes së tij, pamje këto ekskluzive të cilat do të jepen gjatë emisionit. Por para se të filloj me radhë të prezentoj një herë musafirët të cilët i kam në studio. Kam kënaqësi që sonte në emision arkivit të kem Kaçusha Esharin, politikan të asaj kohe. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit për. Gjithashtu me kënaqësi do të prezantoj dhe Muharrem Shabanin, ish delegat dhe lexues i deklaratës së dy korrikut. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Filloi me shkurtin e vitit 1989 me grevën e njohur të minatorëve të Trepçës që kishin ngritur në këmb Jugosllavinë. Një ndër kërkesat e minatorëve grevist ishin edhe dorëheqja e pakushtë Raman Morinës, Ali Shukriut dhe Hysam Edin Azemit. Vendosmëria e grevistëve kishte bërë vetëm që kjo kërkesë e tyre ishte pra të realizohet, pra atë deri atë nuk ishte realizuar. E ndjekim një deklaratë e një grevisti të moshuar që shihej i raskapitur nga greva, por i vendosur në kërkesat e tij të minatorëve dhe pastaj të kthehemi për të pasur një shkas fillestar për të vazhduar bisedën në studio me dy mysafirët e mi. Na jemi qëta që derit desëm krejt që nuk hiqët Raman Marina, Ali Shukria, edhe Samet Dinazemi, edhe Miloši, me nëmë shkatruen, neve pe Kosovë, mi postat drejtat, barabar me Jugoslavin, mirë me neve, nuk ka me konë, veç kanë me nabopatare krejtve, sikur në ditë Rankovicit edhe Drashbihajit. Zonja Jashari, pam seminatorët ishin të vendosur për të pra kërkesat të tyra të shkonin në vend, që një farfohë me Raman Morija, Ali Shukriu dhe Hysam Edin Azemi të jipin në dureqe. E mbani men këto ngjarje si kanë filluar? Po, e mbani men. Në atë kohë këmë qenë antarë e kryesisë të partisë, edhe minatorë kanë kërku disa, kanë pasë disa kërkesa, një prej atyre ka qenë edhe shkarkimi ose kërkimi i dorëheqës Ramon Morinës edhe Ali Shukriut edhe Hysam Edin Azemit. Pos numër një ka qenë kërkesa e të vinë mos ndryshimi i kushtetutës 74-ën, heqja projekt ligjit për pomdokët pensionimin e arsimtarëve, edhe kjo e treta është për shkarkimin e tynëve. Minator e kanë vjerë shumë me siguri. Qka i shtyri një farforë minator të hynë kësaj greve? Kishte një paknacit modhe populore? Paknacit e modhe ka qenë lidhje me ndryshimet kushtetuse. Nuk ka qenë shkaku i Raman Morinës e tynëve, po në kodër të gjithve kërkesa e me siguri kanë vjerësu edhe që botët dëmë me këta njerëzë, se edhe jënë të regu edhe ma heret me veprimet e tynëve që nuk jënë të besushëm. Është shqyrtu në dy kryesit, ku kom qenë edhe unë e prezent kërkesa e minatorve, të gjitha kërkesat, edhe ajo ka qenë për Raman Morinën e ta dy tjerë funksionar, pa tjetër të japin dorëheqje. Tu në mbledhje, ka dhonë dorëheqje Raman Morina, edhe aji ka dhonë dorëheqje, po jo dorëheqje pare vëkushme. Ajo nuk është njësoj. Po me një skjerim që Komiteti Krajnor ose Kryesia do të vendosë për dorëheqjen e ti. Po është marë si dorëheqja. Zoti Shabani, edhe pse jashtë forumeve politike në atë kohë, naturisht keni qenë pjesë
e këtyre ngjarjeve dhe i mbani mend sigurisht fare mirë se si ka ndodhur. E mbani mend këtë grevë të minatorëve dhe ju ku ishit në atë kohë? Ishit deputeti i kuvendit apo ku ishit? Sepse kjo është në shkurt të vitit 1989 më sa di. Mbaj mend mirë çështjen e grevës minatorëve si një ngjarje me rëndësi të veçantë për historinë e popullit tonë shqiptar. Në kuadër përpjekjeve për liri dhe pavarësi. E kuptoj këtë çështje të ndërheqjeve të individëve të caktuar, por kërkesat kryesore të minatorëve në atë kohë ishin për çështjen e pozitës së shqiptarëve atë që that fillim në ish Jugosllavi, ku veç degradohej gjithçka që ishte shqiptare nga politika hegemoniste serbe. Kishin filluar në forma të ndryshme arrestimet, burgosjet, helmimet, pastaj shfrytëzimi i ekonomisë të Kosovës dhe integrimi i saj kinse në rrjedhat të Serbisë dhe më vonë veç iniciativa ishte për suprimimin e tërësishëm të elementit konstituiv të Kosovës që ishte si element konstituiv i Federatës Jugoslave me ndryshimin e Kushtetutës së Jugosllavisë. Prandaj ata u vënë ballë këtyre gjarjeve, a unë isha në atë kohë pjesë e atij sistemi ekonomik Trepçes sepse punoja si në fabriken e Llamarinës zgjuar në Voshtri Llamkos. Dhe prej aty të kishëm rastin kujtohet vizitat që i bëm në spitalin e Mitrovicës të numrit menatorëve që kishin dëmtuar bëndaj fizikisht e sytë dëmtuar nga mospasja drit një kohë të gjatë mrenda të gujuar. Pastaj kemi lëshu edhe ne, kemi bashkangjit atyre kërkesave të tyre që nga fabrika e Llamkosit kemi lëshu një mori kërkesat të sindikatës punëtorëve dhe punëtorëve në përgjithësi që ishin në atë kohë. Sepse reagimi ishte i madh i popullatës. Shqiptare në ish Jugosllavi dhe për kraje. Që nga Kosova, nga Macedonia, nga Preshevë, Malizi, çdo kund veç kishte për kraje masovike. Pastaj edhe ato çështjet konkrete që ju i përmendët dhe më vonë vazhduan me suprimimin e kushtetutës së Kosovës dhe ndryshimet kushtetuese. Por t'i kthejmë edhe një herë rastit të letrës së dorëheqës Raman Morizi që kishte shkruar tash i kërkesave të minatorëve, pra sipas letrës a i shprete një farë brengosje në atë kohë të minatorëve dhe ta ndjekim një material tjetër ku ishte transmituar në ditarin e televizionit Prishtinës në shkurt të vitit 1989 pasi që po mundohi të bind të minatorë të dalin nga greva dhe ta shohim se çfarë i u tha në letër. Jam tronditur shumë kur kam marrë vesh se ju po jetoni në bindje se un jam përgjegjës për shëndetin dhe jetën tuaj. E di se daljen e juaj nga galeria po e kushtozoni me dorëheqjen time. Vetëm për shkak të kërkesës së juaj të tillë po e paraqes dorëheqjen. Po ju bindi se që nga dita e parë të qëndrimit të juaj në galeri, kam qenë i vrengosur për shëndetin e juaj dhe kam marrë pjesë në vendje me familjen të juaja. Me qëllim të shpëtimit të shëndetit tuaj dhe jetës së juaj, edhe më parë kam ofruar dorëheqje, ndërsa kësaj herë këtë po e paraqes para juve. Për këtë e kam informuar edhe kryesinë e Komitetit Krajnor të Lidhjes së Komunistëve të Kosovës. Meqense juve po ju paraqes dorëheqje të cilën e keni kërkuar prej meje, ju lutem që të dilni nga galeria. Kjo është në interesin e juaj, në interesin e Kosovës, të kombësisë shqiptare, të ardhmërisë së juaj, në interesin e unitetit të vendit ton, i cili duhet të shkojë rrugës së Titus. Po ju lus edhe në emër të ruajtjes së traditave të shëndritshme të minjerës së juaj. Shkaqet të cilat kanë prunë në këtë situatë lidhja komuniste hollësisht do t'i shqyrtoj. Shoqërisht ju përshëndes Rahman Molina. Ja se si i pritën minatorët dorëheqjet e tyre. Neve me onë të telefonit në Lebrun se shoku Samedan Azemi dha dorëheqje. Por pa e morë na me shkrem farena zbesojna. Kurse ma vonë rriti lajmi se edhe Ramon Morina dha dorëheqje nga kryetari i Kryesisë së Komitetit Krajnor. Një ashtu dëshirojmë ta kem me dokument, se parë me dokument nuk besojna. Gjithashtu presëm me dokument që të na vjen edhe dorëheqje e Ali Shukrijevt nga Komitetin Qendror i Lidhjes së Komunistëve të Jugosllavisë. Se pa dokument fare nuk besojna. Për kërkesa tjera? Do të bisedojnë në kushte normale. E jo në zgafil për të dalim jashtë do të bisedojna. Pra e me rikëthyër kështu pas i pomë njëherë letrën e dorëheqës, me mbani mend se si ishte shkruar kjo dhe ishte
vërtet brengosje për minatorët Ramar Morina? Po, brengosja ka qenë e jona. So ka qenë ai brengosën, ajo është diçka tjetër, se si njeri duhet me qenë i brengosën. Por, është e vërtet që kjo ka qenë një mashtrim. Mashtrim? Po mashtrim, se pasi që kanë dalë minator, atëre është majtë të mlede kryesis, edhe kryesia nuk është pajtu që Ramar Morina tjetë doreqje. Edhe ka mërë në atë funksion sa ka vazhdu, se disa edhe sa dheri sa ka ndru jetë, por është shumë interesantë lidhje me ta. Une nuk i di sa komunësit, ti thamë, kur kom posë une kontakte me te, sidomos në mljedet e kryesis për para kur kom qenë une kryetare, a i ka qenë sekretariat i punës të mbrendshme, edhe ka orë në kryesie dhe në ka të regu gjendje në situatës politike, sigurisë. Sekretari punëve të mbrendshme. Sekretari punëve të mbrendshme, edhe ka qenë mjaftë të reale, edhe ka qenë kështu, sa për mu, jo njeri antikomptar, po bashkë ka qenë njeri cili punon punë të veta, po shihet që ka qenë njeri sistemit. Edhe ajo nashta ma vonë, sistemit, do me thonë rruajtjes vendit, edhe ajo ka qenë një problem të këne e ki kërkesët e populatës që foli Muaremi se është boni një situatë jashtë zakonisht e ronë për gjendjen, për pozitën, për ato që ka na pretë, a këne rrujtja e sistemit, e cilin sistem? është inkuadru sistemi i Serbisë të na qaqë shumë, që asë një mledhje ma vonë, masi kom shku une për funksionit, nuk është mojtë pa një grupë punuse, kinëse, punuse prej Serbisë. Zdo mledhje, zdo kun, edhe grupa e Serbisë. Pa dhe i ka qenë një problem edhe mojtjes mledhjeve. Po, a i, a ka qenë frigacak, a ka qenë naiv, a ka qenë diçka tjetër, unë e mujë me kuptu edhe frigën. Po, kur jënë do gjera që jënë përgjësia vendi cili e manë, është pak ma. Zoti Shabani, sa ka qene vështirë që të jesh një farë formë e kundështu si sistemit në ahu? Dijet që fare mirë nëse ki pas, ki dalë kundër sistemet atër, naturisht të kam pritë edhe sfida tjera, burgosjet si që kam pas disa prej akterve politik në atë ku dhe gjera tjera, ma dje dhe iket nga këtu e plët gjërat këshia që ka ndodhë njerëzve? Po, natyrisht, si kur shumë edhe qytetarë dhe intelektualit Kosovës, natyrisht kemë pas edhe ato pasoja tona. Unë para prakisht kam qenë një vjetë e gjysë, dy vjetë i diferencum, i papërstasëm politikisht, tek ma vonë fillovar fabriken i Llamkosit me ndoj me maratonje pune, por vërtetë, ka qenë një situatë e randë ku mundohej me dhunë të krijohej një ambient që të përkrahej ndryshimet kushtetuese. Ishte rasti i amandamentit që quhej famoz 47, ku qytetarët të gjithë e kuptuan se çka mshifet mbrapa ti. E tash të vesh pro asaj ishte të vesh kunder populatës tonë e kunder interesat popullit tonë, që nuk ishin dëmë tjetër kuj, por ishin një të kërkesa dhe interesat që donin të jenë të barabartë me gjithë popullit tjerë në ish Jugoslavi. Kur gjumë ma shumë, asë ma pak. Pra ndaj, në këto rrethona dhe situatë, u bonë edhe atëherë ndryshimet e 23 marsit të 89-tës kushtetutës vitit 74, me cilë i suprimoj autonomia Kosovës në njërë, dhe natyrisht ajo legislatur e përfundon që ishte paraprake e kuvend Kosovës me atë miratim të atyre ndryshime dhe ndryshimit të kushtetutës, kurse legislatura jonë u zgjedh tek ma vonë, dikun konstituimi saj është bo me 4 dhjetor të vitit 1989. Ishte pakës mas se njerëzit nuk i kuptonin gjona... Në mboni men, ishte edhe Ramar Morina atërës dhe si kuptoni... Po. Njëtin vit u bon dy legislatura, por ishte nga pak një dyshim të qytetarë, si u bo, tha ju, thoshin një herë votuat për me ndryshu kushtetutën, tash po votoni për me këthyje kushtetutën e re. Që do me thonë, nuk kuptoshin gjonat një pjesë e qytetarëve, se kemi të boj me dy legislatura.
Me 4 ditë thash u konstituu. Po që tha ka qusha ma herët kishën prezencë të madhe të strukturave edhe politike, edhe shtetnore, edhe ushtarake të Serbisë në atë kuvend. Po besa edhe të Jugoslavisë. Që të bëjnë presion mbi delegatët që të miratojnë të gjitha ato ligje që veç vuheshin në funksion bazë ndryshime kushtetuese. E aty ne një grup se unë isha antar delegat në dhomën e punës bashkuar, si përfaqësues i punëtorëve. Ajo dhomë ishte me numri kishte edhe më e madhja, me 90 delegat, kurse këto dy tjerat kishin nga 50. Dhoma shoqëropolitike quhej dhe dhoma e komunave. Ajo ishte pak ma disidente, ma problematike e dhoma e punës bashkuar, ku shprehëm ma te për paknasit, rrëth ndryshime, rrëth tendencave për çështjet politike që i përgatitëshin vendit ton dhe popullit ton. Prandaj, nuk ishte letë, se ne nuk ishim kohë mund njofë në mezveti me antarët e kuvendit, me delegatët. Por fatbarsisht, ndikimi populatës, ngritja spari profesionale, mendoj personale edhe komptare, delegatëve hap mas hapi është bo bashkimi për partë dhe fillum iniciativa tona si të reja. Si për rekrutimi delegatëve në atë kohë në kuvend? Ka qenë procedurat e caktume, të zgjedhjes natyrisht në përmes ka pasë edhe komision, atëherë tash e kemi një gjykatëse kryetare të komisionit që ndrojë zgjedhjet, atëherë ka qenë kryetari i gjykatës supreme Pjetër Kolja, më duket kryetari i komisionit, ka pasë komisionit qendrore, zgjedhore, komunale, por natyrisht janë shkuar edhe në listat caktume, filtrime, gjona tjera, merren vesh, e munduën në forma tjera, kanë kërkuar. Rastin konkret e kam Pjetër Kolja s'ka pranuar me mbjek emnin tim se kanë shkuar me mbjek. Mos me kenë fare aty fare, por një pjesë e njerëzve që edhe familjarisht më vonë kuptuam kanë pas aso predispozita dhe histori, mendoj kuptimin kombëtar si është çështja e Gjurgjales e tjerë që u krijuan në fond i delegatëve që pastaj u bashkuan të gjithë të tjerët dhe ishëm unik në marrjen e vendimeve tona të përbashkëta. Mirë. Në një debat televiziv të drejtë për drejtë televizionit Prishtinës, pas Ramar Morinës, merrnin pjesë disa udhëheqës të kohës, kemi shkëputur disa pyetjeve të shikuesve për Ramar Morinën. Pra, bëhet fjalë për bisedën e cila, të cilën e kishte udhëhequr në atë kohë gazetarja jon, apo gazetarja e televizionit Prishtinës, Diana Toska, dhe aty bë vret një gjendje jo e mirë politike më rana Kosovës duke marrë për bazë pyetjet që i shtroheshin Ramar Morinës drejt për drejt, i cili ishte në pozitën e kryetarit të ish Komitetit Krajnor të Kosovës. Ta ndjekim pastaj do të themi. Të tash të shikuese. Shukur Rahman për ju. Në tërë botën, demokracia po ecën me hapa të shpejtë dhe të sigurt përmes dialogjeve e mirëkuptimit. A thua, a do të gëzojnë do njerë shqiptarët e Kosovës demokraci, për jo aso demokracie me viktima dhe zun të papas? Jam i bindur se do të gëzojnë, vetëm duhet demokracin vetë vetës të jabim, kërkush nuk jabim kërkujt demokracin. Prandej, duhet të mendojmë, duhet të mendojmë se me qëfar metodash edhe si do të vim drejt e demokracia e të dialogu. Në këto kushte që është përbohet këto ditë, nuk ka as demokraci, as dialog. Të gjithë jemi për dialog. Prandej, sigurisht gjatë emisionit edhe do të mirëm i vesh se si do të ndalim këtë tragedi e cila jo vetëm që është e popullit shqiptar, po masë shumë të e popullit shqiptar, po edhe të gjithë popullive edhe mbar Jugoslavisë. Shumë kohë ishit punëtori SPV-s, si e shpjegoni veprimin e këtyre organeve gjithsesi njësi speciale në rastin e Malishevës dhe pse po vonohet kumtesa zyrtare? Unë duket se shoku i Jusuf duhet t'jap përgjigjen këtë. Na si lidhje komuniste të Jugoslavisë, si lidhje komuniste të Kosovës, si udhëheqësi kryesia ka reaguar dhe jemi të brengosur për këtë. Natyrisht kërkojmë përgjigje që çdo të kalimi që është ba në këtë intervenim. Si duket, është një të kalim shumë i keq, i cili do të ketë edhe pasoja politike, prandaj shokët e organeve kompetente shtetërore me siguri do të marrin masa. Shokët e më parashtuar shumë pyetje, shoku Rahman, thuhet pse masa mirën vetëm ndaj popullit shqiptar, jo edhe ndaj të tjerë.
parashifni, unë nuk pajtohem me te natyrisht me këtë thane, mi për natyrisht janë marrë masë shumëti në masa ndaj komunistëve shqiptarë, pra sy se edhe popullata edhe rëntarësia e lidhës komunistëve është ma e madhe me shqiptarë. Pra ndaj edhe kemi pas boj me nacionalizmin shqiptarë në Kosovë, nuk kemi pas, la që nuk është e thane që ka, nuk ka pas edhe nuk ka nacionalizme tjera, mi po, na kemi pas boj me nacionalizmin shqiptarë, eskalimin nacionalizmin shqiptarë, pra ndaj me një kaplim edhe të në lidhën e komunistëve të Kosovës. Demonstratët e këtyre ditëve asnjëherë nuk u dëgjua parulla për shkëputje. Pse kjo po i vishet popullit shqiptar? Jo, vetëm popullit shqiptar nuk po i vishet nacionalizmit, edhe nacionalistëve dhe separatistëve. Edhe ajo është e vërtetë. Qëllimi i fundit i nacionalistëve, separatistëve shqiptar është shkëputja e Kosovës, prej Kosovës Republikë dhe shkëputja e Kosovës nga Jugoslavia. Nuk ka dilema, kurfar dilema është nuk ka aty. Por jo të i përzim se në popullit shqiptar. Nuk është e vërtet se mund bëhet individ dhe tjetër kush, po kur kush nuk ja vesh popullit shqiptar këtë epitet. Dhe pam një shkëputje të bisedës me ana televizionit Prishtinë, studio të televizionit Prishtinës, kur ishte vërtet e tensionuar situata në Kosovë dhe natyrisht nacionalizmi dhe separatizmi shqiptar. Filluan nga këto, nga ne vetë, t'i përmendim, e pastaj të tjere t'i morën dhe i absorbuan, apo qëfar kishte këtu në të vërtet? Ka qenë një situatë të vështirë, pas të edhe të nishtë, demonstratët të edhe të nishtë, të është bo në Komiteti Qendror një dokument, platformat për Kosovën. Edhe aty është bo një pasqyrë dhe primit, nacionalizmi shqiptar, edhe posaçërisht ka qenë Kosova Republik parola armisore. Në dokument. Është lësuar si parola armisore. Si parola armisore, edhe është kërku diferencimi për, në parti, mas pari komuniste, në organizatat themelore të Kosovës, edhe prej të edhe të nishës, dhere me të edhe të të më një me kanë qenë një vjersim gjdo 3-4 muaj për gjendjen Kosovë. Sa kemi qenë aktiv në diferencimin e njerëzve, është kërku për krahja Kosovisa jo nacionalistëve, irendetistëve, edhe unë këtu për ndërgjoj Raman Morin kër po folë, po është në kundërshtim me veprimin e ti një herë në Komitetin Qendror, që kur kemi pas për Kosovën në mbledhja 17 në korik 88-ën, kër imi marrë vesht, une Remzi Kulvjeci edhe aji të paracitemi si shumë real, mos të bojmë do vlerësimet veç a veç, po qysh është gjendja. Raman Morina, jemi befasu edhe na, aji ka folë sa na, pëmëshojmë nacionalizmin shqiptar, pëmëshojmë a nacionalizmin sërb, jo, në Kosovë ka nacionalizmi sërb, edhe na jemi befasume. Në mledhe, ka thonë. Në mledhe, Komiteti Qendror, qashtu kemi qenë të gjithë me një vijë, edhe une, edhe Remzi Kulvjeci, edhe Azem Vlasi, Enver Gjergjeku, Ali Krasni, që krejt të antarë të aty, edhe Raman Morina, edhe ka qenë një bum për neve mirë që veproj ashtu. Por, ma vonë, me zgjedhën e ti, une, përdu me thonë, kur ka qenë një aktivitet, masi që une shkova prej detyres, më shkarkunë, ka qenë Remzi Kulvjeci një kohë si zavendësim, ushtrues i detyrës. Në aktivitet kush mundet me orë në propozim, Raman Morino është përmend vetëm në Prizren 2-3 organizata partisë, edhe pse në Prizren shumë që di, atëre ka qenë Bashkim Hisari, kryetari i komitetit. A Agi Mala, ishtë drejtori i televizionit, ka pas përkrahje qaqë të male në kretë opinionin në Kosovar për propozim. Po, unë kujtoj o tali Shukriju, tha, pse Agi Mala, ku dul kjo njeri? Qka u bo me ta? Po, a i ka qenë me një paracitje në komitet si një intelektual, me një fjallor qaq begatëshëm, po edhe ka thonë dëvërtetën, edhe ka përfitu njëzë. Jo, kjo është diqka e organizume. Ma dje plusë, ka qenë televizori Prishtinës, ka qenë vetëm një dhe ka pas mundësi të shmëjë. Prandej,
ka qenë një situatë shumë e rëndë. Shumë e rëndë. E mbani mend, zoti, si ishte ky, pse doli kaq figurë kontroverze Ramon Morina, pastaj pasi prishën gjithë ato, të gjithë ju ikët vetëm ajm vet. Më thashtë ma herët, nga afer, Ramon Morin në njëfë vetëm në kuvend, kur fillum seonësat e kuvendit. Aje konstruive, ma tutje edhe tjetër, sepse aty vishri dhe pror ushtarak, niveleve të lartë, që të bënin një presion të këni, se para prak ishtë filluën të kthehen në ushtarët me të madhe, shqiptarë nga ushtria Jugoslave në Sanduqe, shak bile së loshin me uha, pa ato ishin blindume dhe thuhej se ato kanë bo vetë vrasje, po fatkesisht ato ishin vrame me shumë pluma, breshi plumash, e reagimi qytetare pak rasti të rrithësh në gjdo herë. Masandaj me helmimin e nëzënsve gjitha tjera, ato erdhen me bo presion të këni që ne me heshtë. U përmendën dikun rastet e demonstratave të Malisheves, po kanë qenë edhe të vushtris, kur nga autoblindat vritëshin demonstrusit, më kujtohet këm pas para televizionit atëhere edhe një shanxher, si i thuhet ai kraher i plume me cëllët është gjujt, por nuk dëshin me hapa tem fare në kuvend, jo s'kemi për te qka bisedojmë. Ne insistum që e qashtje të hapet kuvend, të kërkojmë pse më gjujt qytetarët e këti vendit në atë njërë të vritit, dhe ato veç fillun gjonat me dalë prej atyune binareve që i mbajshin më dojshin. Kishit presion tja zakonshëm? Po kishit presion, fillun me namarën pyytje, fillun në organet e policisë ne të namarën pyytje, se po të disinformojnë populatën, gjitha këto. Fatkesisht, ato nuk patën efekt, po patëm edhe informata se disa prineve mund të 7, 8, 10 mund të arrestoheshemi, por ishëm përgaditun edhe për çdo sakrificë. Me që një numër i madhë, kujtohet, rrët 250 intelektual ishin të izolum në për burgjet e ndryshme servis, që kishin emra intelektual nivellit lartë, të tëra kjo kishte presionin Kosovë që të nështrohet ndryshime kushtetuese dhe integrimin në çdo aspekt të Kosovës në suazat e Serbisë. Përmes këtyre figurave si Ramon Morinës, Ali Shukriut, po mundsojnë një varforme që ta legjitimonin që populli shqiptar po e pranon të këto ndryshime edhe për kundërvullnetit të popullatës që ishte këtu. Po i gjenin njerëz adekuat të cilët po i nënshkruanin gjitha këto akte të cilat një farforme e legitimojnë se shqiptarët janë pro ndryshime kushtetuese. Pyetje për të dy. Për fatkesh ka pasë të atil, arsyet sënë të i them, sepse çdo individ është krijesë e veçantë, sa mund t'i ba, mendoj të qëndroj para presionit, para dhunës, para gjitha, por mbi të gjitha ishte ajo se pjesa më e madhe, e intelektualve dhe qytetarve, ishin kundër kësaj politike me të cilët degradohej pozita e shqiptarve dhe e Kosovës sistemin atëhershëm Jugoslav. Prandaj kjo edhe ne si delegat në ambante në ep të fuqi, kur ajo që të hecim për para mendojnë në ato kërkesat populatës dhe të parashtrojmë kërkesin e re, tash për kushtetutin e re të Kosovës, me të cilën kërkonim që Kosova të shpallë e njësi e barabartë në kuadër të ish federatës apo konfederatës si do tjetë Jugoslavisë. Kjo pastaj krijoi edhe një frikë në mesin e delegatëve sërbë, sepse e dinim përcaktimin tonë që jemi të përcaktuar në këtë drejtim. Prandaj edhe ngjarjet vazhduan. Unë dishtë me vazhdu këtu, edhe një qka, unë e kuptoj frigën e njerëzve, me rujt vendin e punës, me edhe ka pas edhe ata njerëz që kanë shiqu qysh me dalë. Po, në tërsi, kur ka fillu akcioni ndrimit kadrovik në përorganizata punuse, në kemi pas sistemin agrosisteme, trepqen edhe vishë, masë ndej është bo një aktivitet që mi emru organet e përkoshme, dhunshme, edhe aty punëtorët kanë reagu në qofse e kanë dru drejtorin, kanë reagu së kanë desht me shkun punë. Sindikata atëre, qofse ju kujtohet me dy shtatorë, po më do këtë të notën, kanë thirë bojkot përshka kë veprimit asisoj dhe me këto ndrime. Veprimit të një ashme të popovë. Po, edhe të gjithë kanë dalë, e masa ndej, ka qenë një akcion, që në qovë se nuk e pranon Serbinë edhe kushtë tutën e Serbisë, atëre del prej punës, edhe shumë njëzë atëre kanë hupë. Lidhe me Ramon Morinën që thatë
që vetëm ai ka me të tjerë, jo. Unë tashtim kujtoj, u kujtoa për një rast ku më ka me të si enigmë. Ka qenë Francë Shretin stena në aktivitetë në Prizren, edhe ka bujtë në Brezovicë në atë motelin e sekretariatit të punës në vrenshme. Unë s'ko mujtë mu taku me to se këmë qenë e zonën, edhe e bonëm një darkë. E shkova atje, ka qenë Rahmoni si organizator, ai, po më do këtë Selim Broshi, unë me bashortin po më shku, edhe Rahmoni ka posë bashortin e vetë, sa ko mordhë une, ka thonë, o, sa mirë që ka mëri, tha është emisioni direkt prej Ljubljanës, se ka qenë se ka shku Daut Jashanica prej neve, edhe inkuadru është ti, Raman Morina, edhe Franc Shetinc. Tha shprekushit i ti, shefi protokollit tem, që shmu në shtime lejmru une që marë pjesë, në ashtë unë s'pëdu, që unë s'pëdu me marë pjesë. Jo, unë e mendoj, po thashtë ti nuk mund është me mendu, se ti nuk je njeri cili këtu organizon, edhe qëfar pozite ki ti me mendu. E këm po, kur ka fol Raman Morina, ka qenë direkte në emision, ajo ka qenë gatë edhe diçka i folken vesh. Thashtë pse kë njeri me ndëgju, edhe mu dokë që... Qfar viti kjo ka qenë? 89-ën? 89-ën. Televizion Sloven. Televizioni Sloven ka pas emisionin direkt, ku Daut Jashanica... Ne kemi shput një fragment nga televizion Ljubljanës 1987-ën, por këtu janë drejt për drejt, në studi janë, bashkë me Azem Vlasin, do të shohim, pra se Raman Morina këtu fliste me mbure, se si kishtin zbuluar një organizatë armisore, nacionaliste shqiptare, do të 87 në flasë, dhe si pas ti, pra, kjo organizatë kishte për qëllim krimin e Shqipërisë Madhe. Ta ndjekin dhe pas ta këthejme, mbajen i men të aty ku e lamë. Po, du me përfundu mësë kësaj. Regjia, lutëm, ma lëshoni këta. Se që gledoci, në su minë, otkrili jednu veliku organizaciju, nepetelsku organizaciju sa pozicije albanskog nacionalizma, redentizma, koja se zvala otprilike ovako pokret za oslobođenje Kosova i drugih krajeva u Jugoslaviji nastanjenim Albancima. To je bila jedna neprijateljska organizacija gde je cilj bio te neprijateljske organizacije stvaranje velike Albanije. Vazhdojni, kjo je përmend, do të kjo është emision tjetër, maherët, 87-ën, përmend, një krijimin e një organizate nacionaliste shqiptare cila kujdeset për krijimin e Shqipërisë Madhe nga atëherë. Vazhdoni aty ku e lartë. Luta në atë kohë, jona ka qenë që Kosova me qenë barabartë me Republike Katjera edhe qatë qëlim kemi pasë me Kushtetutën e 74-të. Këto ma vonë që është kreju një situatë tjetër, një angazhim trive për me realizu Kosovën shtetë, është një vazhdimësi asoj që kanë bojë edhe deputet ma së ndenë me pavasin. A këto që deshta me përfundu, ato e kom vrejtë që dyqysh Rahmoni ka qeni lidhun. Nuk e di qëfar likimi edhe prekujt ka pos, po ka qeni i lidhun me do veprime edhe do mundësit të veprimeve. Kur ka qenë aji kryetar komitetit, aji posë deklarimeve, aji s'ka mu të kujgjo me bo. Ndo shta këto lidhe kanë qenë prej kur ka qenë sekretar i punëve të vrenshme dhe nga tërë. Unë nuk e di, s'kom argument, vetëm e kom po që aji nuk ka qenë njëri cili ka mujtë me vepru si njëri me karakterin e vetë, me thonë ato qka është, po gjithmon ka qenë diqysh i lidhën, diqysh indëgjushëm për qëndrimet e partis, ani që kanë qenë edhe në kundrështim për shamull me vlerësimin për, na që kemi vlerësu për gjendjen e kombit shqiptar. Po më kujtohet edhe të minator Stipe Shuvar ka qenë, se minatorë edhe atë e kanë thirë edhe Miloševićin. Miloševići s'ka gudzu me shku të minatorë. Stipe Shuvar ka qenë kryetari i Partisë Komunistit Jugoslavisë. Edhe aji ka folë me, ka diskutu me minatorë, tha une, juve shqiptarë nuk mui me kuptu. Fjallët e ti kanë qenë. Ju, na po investojmë ekonominë me zhvillu. E keni universitetin, është themelu. Shqiptarë po mësojnë gjuhën në vetë.
edhe s'mu me kuptu çka ju pengon që Serbia me pas drejtën e mbrojtjes edhe me qenë Republika si kur Republika tjera. Do me thonë, qëndrimi i ti ka qenë njësoj si kur veprimi i Serbis. Mbrojtjen edhe sigurin, edhe punë të jashme. Do me thonë, ai dyqysh të terminator ka dhonë një shej që të është puna serioses edhe njëz nivellit lartë mendojnë njësoj edhe prandej edhe qaj veprimi ka qenë. Zoti Shabani, ju përmendet pra mbledhjet e kuvendit të atërshëm dhe kishte presion nga eksponent shqiptar që i futnin që të bënin presion mbi ju që të pranonin këto ndryshime kushtetuese, si rrodhi gjithë kjo? Jo, para se të largoheshit nga kuvendi. Unë nuk kam qenë atë legislator, sepse aje përfundon me 23 mars të 89-ës ndryshimet kushtetuese. Ato që heqin autonominë e Kosovës me ndaj suprimimin e saj, ka qenë legislator tjetër. Me siguri, si mas informatave, ato që dimi, është bo presjan, në delegat, atëherëshëm, është bo një përzirje aty edhe strukturave politike, që shifet edhe në televizion që nuk kanë qenë fare, delegate kanë votue, pra ndaj ato drejt për drejt nuk kanë qenë aty, por e di që një pjesë e delegatëve, dikun rrëth 11-12, se disa, nuk jenë pajtu edhe atëherë, ka qenë kunder atyre. Kujtot, në mesin e tyre ka qenë ajo biljatët të mkullë dhe disa të tjerë. Ne, në ndërkohë, tash fillojnë prej kësaj kohë, pregaditjet për me ndryshue gjonat kushtetuese dhe me 4 dhjetor 89-ës konstituohet kuvendi legislatura jonë, ku unë jam pjesë e saj. Thash edhe ma herët dhomën e punës së bashkuar. Duhet të kësu atë që tha zonja Kaqusha, se ajo organizat që tha e madhe armisore, separatiste, gjitha ato, ajo ishte popullit. Pjesa me madhe e vetë popullit. Gjdo kun vlitej për barazi shqiptarve me gjithë popullit tjerë. Por ishin vetë shqiptarë që na thoshin na si jemi sërbisht, si jemi albanci, po jemi shqiptarë. Ata jashtë kufinit janë mendoj në Shqipëri, janë albanci, na jemi shqiptarë, që do me thonë nësë kemi lidhje. Ne jemi natyrisht një popull, një kombe, gjitha këtu tjerat, pra ndaj kanë qenë këto elemente që kanë ndikuar në format në ndryshme, në friksime, burgosje, njerëz pa arsye, vetëm se kanë qenë kërkesat e tyre tjenë të lirë, tjenë barabartë, me gjithë popoj tjerë, se kur gjë tjetër nuk ka pas veprime, tjetër fare në shkatërim me diçka tjetër, por në zhvillim të barabartë me gjithë kombe tjera. Ato që e bën më faktikisht që ende nuk ka pasur dritë mbi çështjen e vdekjes së Ramon Morinës, natyrisht është folur, është diskutuar mjaft se si është ka vdekë, ka mbytë, kanë do të shohim se si janë pasqyruar vdekja e tij, nëse kjo ka të bëjë në vjeshtën e vitit 1990. Pas shpalljes deklaratës pavarësisë të Republikës, po kushtetutës 90-s kam filluar të mbanin seancat e kuvendit atje me vetëm deputet sërb, edhe natyrisht edhe vetëm Ramon Morinin, i cili merrte pjesë në ato mbledhje. Ta shohim njëherë se si kanë pasqyruar gazetat vdekjen Ramon Morinës, dhe pastaj të kthehemi për diskutuar më tej. Profili politik i Ramon Morinës u theqë si Kosovës gjatë viteve të 90-tjeta të shekullit të kaluar vlerësohet si kontravers. Karriera Ramon Morinës në Kosovë dhe përgjithsisht në Jugoslavi njëhet si kuadër i shërbimit sekret. Ai në politikën e Kosovës hyri në një periudhë të zhvillimeve dramatike. Morina, si kryetari i Komitetit Krahinor të Lidhjes së Komunistëve të Kosovës, mbahet mend, madje edhe përflitet me ironi me thënjen se një dreq i madh ka hyrë këtu. Shprehur në një tubim në Gollak, duke ju referuar zhvillimeve të asokoshme që quhen në shkatrimin e Jugosllavisë. Pas marrjes së dhunshme të autonomisë së Kosovës nga regjimi i Serbisë dhe braktisjes së lidhjes së komunistëve kolektivisht nga shqiptarët e Kosovës, Ramon Morina thuaj i vetëm kaloi në Partinë Socialiste të Serbisë me lider Slobodan Miloševićin.
Gjatë këtij aktiviteti politik, Rahman Morina gjeti edhe vdekjen në një mbledhje konstituive të socialistëve për Kosovën me 12/8/1990. Lajmi për vdekjen e Rahman Morinës është raportuar nga Tanjugu, agjenci kjo Jugoslave Lajmesh, ndërsa është transmituar në mediat elektronike dhe ato të shtypura në Beograd. Në Kosovë, lajmi është karakterizuar me spekulime të shumta, herë si vrasje, herë si vdekje dyshimt, sepse radio dhe televizioni Prishtinës që ndaluar, ashtu si dhe gazeta vetme ditore Rilindja. Madje spekulimet për vdekjen e Rahman Morinës vazhdojnë edhe tash si mjegull që pret të zhderavitet. Vetëm një revistë javore në Prishtinë së kohe botoi një kronik për vdekjen e Rahman Morinës. Kurmi Rahman Morinës u doq në krematorium, ndërsa urna me hirin e eshtrave të tij u varros në varrezën e qytetarëve të veçuar në Beograd. Por natyrisht këto ishin pasqyrimet e kohës dhe propozoj që të kemi tani kemi rastin pra të shohim materialin ekskluziv që nuk është transmetuar më parë dhe që është dilema të shumta për mënyrën e vdekjes Rahman Morinës. Është data 12 tetor e vitit 1990, kur përmbaj e ashtu quajtura konferenca parë organizatës krajnore të Partisë Socialiste të Serbisë për Kosovë. Rahman Morina ishte pjesë e tavolinës së punës udhëse. Para ti po fliste një përfaqësues i kombinatit Trevgja dhe kishte tone kritike edhe ndaj Ramonit. Derisa ai fliste, e vrejm se pas pak Rahman Morina rrshet pahetueshëm nga karrika e tij dhe bie poshtë. Ata që ishin ulur në tavolinë me të ngritur në këmbë bëhet një tollovi. Kjo tollovi zgjat disa minuta derisa nxirret jashtë Rahman Morina para duarve. Bie në sy edhe një fotografi që është krep dhe vetëm kjo fotografi ka ekzistuar deri më tash. Dhe mendohet që kjo foto është e vetmja që është bërë publike nga ai moment. Është aty edhe Momçillo Trajkovic dhe nuk mund të dallohet ndonjë shqiptar. Jemi në kohën kur ish kuvend i Kosovës kishte shpallur deklaratën kushtetuese 3 muaj më parë dhe tashmë kishin tabore të ndara shqiptarët dhe serbët ndërsa Rahman Morina kishte zgjedhur ato sërbë. Për detajet e ndjekim videon dhe rekomandohet që fëmijet e moshës jo madhore dhe ata që kanë probleme me shëndetin të mos e shohin. Ta shikojmë dhe pasaj do të kthehemi në studio. Kad bi ja počeo da govorim pojedinačno, jako ne pripadam Prištini, ali drug Toma Sekulić pripada Mitrovici. On je svoju radnu referencu dokazivo u Trepči. Zašto ne bi neko pitao šta Trepča sa svojih 20.000 radnika misli o drugu Sekuliću? Kao rudarskom inženjeru? Niko nije to pitao. E, to je taj subjektivizam. Ja neću preko te granice da pređem. Ali hoću da budem principijelan. I Toma Sekulić, i brojni drugi, i možda i Rahman pravio greške. Ne zato što je želeo da pravi istinske greške, ali zato što nima argumente pred sobom pa i pravio. Pa ne je ponudljeno Ćazim Šalju da nam bude generalni direktor Trepče. 7 funkcija direktorski je promenio u Mitrovici da bi sve loše uradio i, molim vas. Ja se izvinjavam. Jesus.
Babe, on ti da lepo. Neko nitroglicerin kod sebe od delegata. Pra, jemi rikthyer kështu pasi pam këto për të hedhë faktikisht dritë mbi atë se si kishte vdekur Raman Morina, dhe ky është akti kur kishte pësuar sigurisht sulm zemër dhe shihet fare mirë në atë kohë. Dhe këtu ishte pra konferenca parë organizatës krajnore Partisë Socialiste Serbisë për Kosovën me 12 tetor vitin 1910. Po, me këto ka pasur Partia Komuniste e Kosovës me u shëndru në Parti Socialiste, si për që është bërë po në Serbi. Në vendet tjera, Parti Komuniste ju në shëndru ma shumë në Parti Socialdemokrate. Ashtu ka ndodhë edhe në Kroacia, ashtu ka ndodhë edhe në vendet tjera, ishë Republika. Po, faktik ishë me Raman Morinën, Partia Komuniste të Kosovës është përbërë. Nuk ka egzistu mo. Me njerë kanë fillu njëzë me dërzu librezat, edhe une jënë prej atyme që kom dërzu, kom qene para, kryetare për ti se mrena një kohë shkurt me dërzu, s'ma ka morë menja që ndolla jo. Do me thonë, partia... I vetë me kishtë mbetur Raman Morina, ma dja i për kryesonte, këtë mbledje. A i kryesonte nuk e në kohë, nuk e di. Vetëm me ta, Partia Komuniste Kosovës është shpërbër, nuk ka mujtë me u shëndru si kur në vendet tjera në Parti Socialdemokrati, cilë është e milu masandej veç, jo prej Partisë Komuniste. Po, une kisha thonë diçka, ato që foljëm na për një tortur, për krejtë ato që ka është bo me vite, edhe diferencimi, ka kryu të njerëz një farë solidaritetin, një farë unitetin. Sidomos në gjarja e minatorve greva, masë soj është bo një solidaritet njerëzor, mes të gjithve, popullor. Edhe ajo është bozë që kemi mujtë masëndej me bo edhe sistemin paralel të kunder servis. Sistemin arsimin veqe, sportin edhe shëndecin, që qatën në Tereska ka funksionu. Prandej, kjo është një farë lillë shmeri. Une nuk mujtë me pranu që me ndonë dikush që për njerë atë kohë është lindë u që këja. Jo, prej këti angazhimit në sistemin paralel, paqësor, me siguri, masa ndej, me tortur, me vrasjet, me ta, është lindë një struktur njëzve të ri që kanë mendu që duhet me mbrojt progun e shtëpise dhe ka lindu që këja. Është një lirëshmeri angazhimit krejt në situatë cilja ka mundësu, se nuk mundështi me vepru asë një organizat me vepru në qovë se nuk kjo në edhe rethona. Rethona kanë kryu këto matutje edhe këto që kemi sëd. Po me mendu për kohën para 30 vite, nuk di muaremi, prej kohës sëdit është shumë ma ndryshe. Nuk di që sa mu njëz me përjetu që atë kohë që na kemi pas, edhe veprimi në atë kohë, në atë sistem, edhe në ato probleme, krasi me këtë kohë që të ashti. Po këndullin dësane në këtë liri edhe në shtetë, po në vjenë pak ma keqë. Zotë Gjavanin, do thotë i pame ato pame të kuvendit dhe naturisht mas dy korikot, naturisht keni qenë edhe gjithë dëpëtet fundjarë dhe të përndjekur një farë formë nga... Po, shqeqoni, na kemi qenë dhe të përndjekur një pjesë naturisht me vogël, edhe sa kemi qenë në Kosovë, para dy korikot, sepse ishtë presioni që mos të veprohej në shpalljen e deklaratës pavarësisë. Por, vetë deklarata e Akademisë Shkencave,
të Kosovës, që në atë kohë lunte e rol, si thuhet, ajka e inteligjencës e një vendi, ajo u deklarua për vullnetin e popullit. Shumë intelektual të ndryshëm ndikuan që vërtet përgatitë opinioni për shpalljen e deklaratës, por duhet theksoj se përmbrenda kuvendit, në atë kohë veprëshin në okupim të rrethum. Ndalej drita, veprëshin vetëm me reflektor, që përsëri akseptoj që televizioni i Prishtinës në atë kohë ka luajtur një rol të veçantë në informimin e qytetarëve, por edhe rilindja. Pas një kohë që ishte bllokuar në plasimin e ngjarjeve të vërteta, ajo veç u kthy ka çështja kombëtare dhe filloi informimin e qytetarëve ndërsi me realitetin që bën një punë tepër të madhe dhe tepër të mirë. Po edhe e policia që ishte e shkarkuar në atë formë se ishte pa uniforma, atjera ishin të gatshëm që të jenë së bashku me neve. Prandaj edhe ajo na dhënte jepte kurajo që ne të vepronim. Ne në ndërkohë këto ngjarje të fundit të dy korrikut që pasuan pastaj edhe me mbylljen e televizionit Prishtinë me pesë korrik. Tri ditë më vonë ndodhi ajo. Ashtu. Po. Ne paraprakisht kishim një dozë pak besimi se pajtohej se lëvizje në Kroaci dhe Sloveni në një formë se ishim pak në përkraje të kërkesave deri diku shqiptarëve, veçanërisht ato slovene. Në kryetari qeverisë të atëhershëm të Jugosllavisë ishte Anto Marković, një bendaj kryeministër, dhe kërkum të shkojmë të uaj të tregojmë realitetin. Që interesant që prezent ishte edhe ministri punëve të mbrëmshme të Jugosllavisë dhe i drejtësisë Jugoslavisë, bendaj judikatorës, jurisprudencës. Dhe i paraqitëm rastet në Kosovë që kishin ndodhë. Të lloj-llojshme, vrasjet, torturat, burgosjet, detyrimin e njerëzve me përbije dhe brisje të thojve, së di gjona të ndryshme të lloj-llojshme, dhe ato kinë se habiteshin për të gjona se sishin të informum. Por nuk ishin efekt, mas 3 dite me pestin, natyrisht u bo suspendimi, mendoj suprimimi, në njërë antikushtetuese i kuvend Kosovës dhe institucioneve tjera, por edhe medjes të televizionit. Ne veç filluan arrestimet, nesër në mëngjes policia në shtëpinë teme, por unë atë natë si u ktheva me njëherë, e disha që do të bëhet arrestimi, u tova për në Sloveni, kisha atje do të bime termine të caktuara nga veprimtarë të ndryshëm dhe miq tjerë për çështje kombëtare, por edhe shoqata mi gjeni lunte një rol madh atje në komunikim me shqiptare, me miq tjerë. Prandaj si ka qenë Slovenia si e ndar nga Jugosllavia në atë kohë? Mund të shkojësi në ndonjë shtet tjetër dhe mos të kërkoj atje shërbimi. Tu dua të them një element. Me 13 korrik, vitin 90, ishte një takim me ish presidentin Rugova, kthehej nga Strasburgu në Zagreb. Ne shkonim biseda me Kroacin për me në dhonë një termin caktum, me dhonë lajmen nga Kosova Shqip. E edhe të taku me kryetarin, tu në këthi me siper, për Ljubljan, ku ishim atje të thirën zyrtarisht, kjerin tonë e nalë policia të Novo Mesto. Dhe kërkon dokumentat, kur kërkojnë dokumentet e mija, thëtë dilni zotni, thëtë është urdhi për arrestim dhe këthim beurat. Unë ju të regojtë, thëtë qështu, ishte edhe na i Maljoku me mua. Nxjerë Delën, gazetën në Ljubljanës, ishin fotografi tona takime pej kuqanit e të tjerë që kishën bashkë, dhe ata unale, një kohë se s'dilin, arresti nuk shkruun të qka ka bo, por vetëm me veprue. Kuptun që jem delegat, u thirën imunitet, da quen pastaj një kohë në stacion e policisë në Novo Mesto, ku najtëm një kohë në atyri stacion, ma pastaj duel komandanti në i dërzoj dokumentat, pasaportin, që kisha edhe dokumentat tjera, të të mundin me shku. Thash, s'po muj me dishifru, unë tash në i formë, s'ka do të thët kjo, jemi thirën, jemi edhe të arestum, dërgum të, të zotni, thë mundin me shku, se ligjet, të cilat vlejnë për Jugosllavi, prej një korrikut nuk vlejnë për Sloveni. Që do të Slovenët kanë qenë përgatitur shumë më larg, mbrojtjen territoriale, kur janë hesh edhe zhvesh, çarmatos, në tërsi mor armatimi nga Serbia, Kosovës e misive tjera federale, Slovenët nuk e kanë dërzuar. Kanë qenë natyrisht përgatitur që me rujt autonominë, respektivisht pavarësinë e shtetit të tyre, dhe të njëjta udhëheqje ka vazhduar edhe gjatë luftës atje, ka vazhduar edhe pas luftës. Njerëzit dhe kanë arritë atje që kanë arritë edhe sot. Prandaj
është një çështje që në këtë drejtim ne kemi qenë atko kur u treguan edhe ato kemi qenë ndjekur. Kemi pas më vonë me dy mendoj me 7 shtator në Kaçanik, mas asoj është marrë gjerë kushtetuta e Kaçanikut. Rezoluta, në basë të asaj kushtetute me cilën Kosova është falë shteti pavarë, kurse prej 26 njëti kuvend, kuvendi jonë ka shpalë referendumin gjithë popullor për deklarimin rreth rezolutës për shtetin sovran dhe të pavarë Kosovës. Ka zgjatë 4 ditë 26-30 shtator të vitin 91 dhe ma vonë është miratue ajo rezolutë në basë të deklarimit të vullnetit të popullit dhe votave, që ka qenë 99%, presje 9% për shtetë sovran dhe të pavarër, dhe shteti i Kosovës ka qenë shteti pavarër dhe sovran i shpallër, nga aspekti juridik dhe politik. Atër, sigurisht do të ka shumë të bisedojmë për zeta të top, dhe naturisht janë 30 vjetë tashmë, dhe zonja Jashar, ju keni qenë naturisht pjesë e strukturës politike të asaj kohe, dhe i mbani mend sigurisht të më mirë dhe kemi shumë për të diskutuar, natyrisht i keni qitë edhe në librin tuaj, me sa di për gjitha këto ngjarje. Po, dhe këto janë të gjitha ato çka biseduam sot, po edhe shumë më shumë. Edhe këto kisha shtu diçka është mendu për një shtet shumë partiak. Me 90-ën nuk ishin fillu formimi i partive, mos me pas qenë një orientim që me po një shtet, jo monist, po një shtet shumë partijak, është themelu Lidhja Demokratike 30 vitore në ka pas me 89-ën, Partia Socialdemokratë në shkurt të ashtë i ko 30 vjetë, masë në dhe i Partia Demokristiane, masë në dhe i Partia Liberale, po kemi pashpunu edhe kemi vepru. Ka leju Jugoslavia të rështë të ketë parti tjera? Po, në tashë kemi bo sistemin paralel, na kemi regjistru partinë në këtë qeverinë Bukoshit. Numër 3 kemi posë në qeverinë Bukoshit. Ani që ka qenë në azil, këto ka funksionu. Sa egziston, ka posë thonje që partitë atë është janë regjistruar edhe në Beograd? Është e vërtet kjo? Nuk di kush, po më do këtë Lidhja Demokratike është regjistru me 89-ën, se s'ka mujtë ndryshe, po është regjistru sa di unë në Beograd, po janë regjistru ma sënë edhe të nej. 24 dhe torë, ajo është konstruat, është formuar në 89-ës. 89-ës, po, po që nuk është leju, i është leju partive tjera të kenë? Shqyqonim. Regjistrim, apo janë regjistruar vetëm si levizja o organizata jo qeveritare, si janë regjistruar? Na folëm tashi për problemet tona në Kosovë, po Jugoslavia ka pas shumë problemet në doja në atë kohë, edhe është vendos të bëhet reforma edhe ekonomike, të bëhet edhe reforma shoqërore, prandaj në kuadër të këtë reformës shoqërore është mendu me bëhë edhe me leju një gjërë e kështu. Programi janë të Markovicit, e që e jo që e po. Qashtu që një Jugoslavi është mendu që mundet me bëhë edhe një sistem shumë partijak, po nacionalizmi sërb, cili ka pas qëllim me sërbizu Jugoslavinë. Ato ma vonë kanë morë vesh edhe Slovene në Kroatë edhe në kohë në distancu që foli më aremi. Në kohë kanë rrujt vendin e vetë. Ne kemi hetu pak më herët. Jo, ata kanë deshë të na me se thoshën, Kosova është një bombë pashpërthy. Edhe nuk kanë pas besim kur në Jugoslavi në kombin shqiptar, ku s'kan pas besim. U dufkit gjithmon më tregu që je, më tregu që je. U më ka ndodhë në kryesit Jugoslavis për diçka, thash, në luni, une jom zgjedhë njësoj si kur ju, e une jom me juve barabart. Tu tregu që edhe Kosovo është barabart me tjerë, faktikisht vetëm emni që s'ka pas kur ka qenë element kostiv të Jugoslavis me 74-ën, kemi pas të gjitha. Edhe kuvendin, edhe kryesin, edhe Këshilin ekzekutive e thyrshmi qeverin atë kohë, bankën populore që banka populore, une masën dhe komorë vesh, që është një element shtetsis. E, prandaj... Atër, e di që kemi për diskutuar, shumë falindirë, shumë që eshit më safirët e mi për diskutuar për gjitha këto problemet cilat kanë qenë
Pra vitet 80-90, fillim vitet 90, natyrisht që na kanë pru edhe deri këtu ku jemi, sot të kemi një shtetësi dhe i kanë kontribuar shtetësisë Kosovës. Natyrisht kemi pas shumë figura gjatë gjithë historisë kontroverze të cilat herë kanë dalë, herë kanë kanë. Si do të qofë, faleminderit shumë që kishit. Ju thatë edhe një element, diston sa 30 vjeçare. Po qartë. 3 dekada janë bukur shumë. Gjenerata të reja që nuk ka përjetuar. Këto rjela, këto ngjarje. Ne tash një pjesë njerëzve që janë moshës më të vjetër, i kanë kuptuar më i mend të gjitha ato përjetime e kuptime të asaj kohe, sepse nëpërmes saj është shpreh ajo që ju ka flet në zemër. Ajo çështja e lirisë dhe pavarësisë. Popullit si vjet sigurisht do të organet dhe institucionet e Kosovës, jo për shkak asaj gjenerate apo legislature, po për shkak të historisë, kontinuitetit të historisë të popullit ton për liri e pavarësi, kishte më qenë mkatë nëse nuk shënojnë këto ngjarje, po edhe ngjarje tjera që vazhdojnë kontinuitet. Këtë vit është 30 vjetori faktikisht. Faleminderit shumë edhe një herë që ishit mysafir. Atëherë me këto materiale kemi ardhur deri në fund të emisionit Arkivi për sonte. Mos harroni emisionin Arkivi do të mund ta gjeni pra edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube. Linkun dhe më të rejat për emisionin Arkivi do t'ju mund të ndiqni përmes faqeve tona në Facebook dhe Instagram Arkivi RTK. Dhe aty shfaqet edhe linku poshtë për emisionin në YouTube. Faleminderit pra që na ndoqët dhe mirupafshim javën tjetër.